Bismillahirrahmanirrahim. Në emër të Allahut të gjithëmshirshëm, mëshirbërësit. Falënderimet, lavdërimet tona gjithmonë qofshin për Allahun xhalla shanuhu. Përshëndetjet tona më të mira me salatë dhe selami e dërgojmë pejgamberit Muhammed alayhi salatu wassalam, familjes së tij, shokëve të tij të ndershëm dhe mbar atyre që ndjekin rrugën e tij gjën në ditën e gjykimit. Të nderuar televizionistë, vëllezër dhe motra, ju përshëndes, selamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dhe ju dëshiroj mirëseardhje edhe në një natë tjetër në karavanin ton të këtij muaji të Ramazanit, të këtij muaji të bereqetshëm. Duke i lutur Allahun xhalla shanu për pranimin të gjitha ibadetet tona që e munduar të bëjmë gjatë kësaj dite të sotshme. Uniteti, një temë të cilën me të vërtet shumë kushi e trajton, diskutohet shumë, mirë po shohim që në mesin ton shumë përçami kemi dhe shumë gjëra të tjera kemi ku dojherë në shumë të raste për gjëra shumë të vogla njerëzit ndahen dhe nuk mund të bëhen bashkë. Prandaj sonte temën tonë do ta kemi muslimanët dhe uniteti shumë kërkuar, temë për cilën sonte kemi ftuar të flasin dy xhallar të nderuar. Me neve sot është imam i xhamisë Sejdi Beu në prezant, Lutfi Efendi Ballëk, ju ofendim mirë s'keni ardhur. Gjithashtu me neve sonte është edhe kryemari i Këshillit Bashkisë Islame në prezant, doktor Orhan Efendi Bislimaj. Orhan Efendi mirë s'keni ardhur. Mirë se u gjejmë. Lutfi Efendi, uniteti thash një temë që me të vërtetë kemi nevojë shumë të flasim. Por jo vetëm të jenë në teori, ajo që më shumë të kemi nevojë ndoshta është edhe praktike që duhet shumë në mesin e njerëzve, në mesin e të gjithëve, pa dallim ngjyrë, pa dallim racë, pa dallim fe, pa dallim, ashtu që pa unitet nuk ka qetësi, nuk ka paqe. Uniteti, a mund të themi që në të njëjtën kohë është edhe një urdhër e Zotit që Zoti ka urdhëruar në Kur'an për unitet? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderimi takon vetëm Allahu xhalla shanuhu. Salavat dhe selamet qofshin mbi të dërguarin ton Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin këtë dinë të Allahu xhalla shanuhu. Unë s'pari ju falemderoj për ftesën që ma keni bërë në këtë emision të bukur, duke shprehur një përshëndetje të veçantë për xhamatin ton i cili na përcjell në këto momente. Jemi mysafir në shtëpitë e besimtarëve ton të cilët na përcjellin. Falenderojmë Allahun xhalla shanu që java e parë e Ramazanit, edhe pse në kushtet jashtëzakonshme të pandemisë, po kalon në një atmosferë që po ndihet atmosfera apo aroma e Ramazanit në qytetin ton, edhe pse me plot vështirësi. Elhamdulillah për Zotit, xhamiat i kemi hapura, se vitin e kaluar mu në këtë kohë të Ramazanit xhamiat i kishin të mbyllura, edhe ajo po reflekton që elhamdulillah mbi gjitha xhamat ka në xhamia dhe ibadeti, adhurimi, namazi është duke u bërë, duke i respektuar gjitha rregullat e para për distancë kështu me radhë. Edhe kjo ore policisë ndoshta po jep pak vështirësi, po ky popull është mësuar me vështirësi. Besoni duke ardhur këtu e pa qytetin bosh, do ta them një anekdotë, më ndej një temë. Ishte viti 1989 kur isha medresant dhe isha imam në xhaminë e Hazreti Omerit, xhamia medresja e vjetër. Mund atë kohë ishte ora policore, sa përfundonte, nuk duhet ta bëj një kjas, domethënë një ngjashmëri të asaj kohe dhe kësaj kohe, se ato kohë kanë qenë shumë më të vështira se këto. Edhe u doke shpejt me fal namazin e teravis edhe mu largu në shtëpi. Po dashtë Allahu xhalla shanu që së shpejti të fitojmë këtë luftë, këtë betejë me Covidin, me këtë smundje, me këtë pandemi, edhe t'i kthehemi normalitetit. Sa i përket unitetit, që është urdhër i Allahu xhalla shanuhu për gjithë besimtarët. Besimin e njëjtë, besimin në Allah të njëjtë, besimi në pejgamber të njëjtë, besimi i personit në Kur'an, në librin e Allahu xhalla shanuhu, tregon qartë se besimtarët duhet jenë bashkë rreth librit të Allahu xhalla shanuhu, sepse kjo është porosia e Allahut dhe kjo është porosia e pejgamberit alayhis salam, që gjithë bashku të jemi afër librit të Allahut, fjalës së Allahut. Sepse fuqia del në pa kur jemi afër, të vëllazëruar, të bashkuar afër njëri tjetrit për të mirën e përgjithshme.
Padyshim se në bashkësi lind fuqia dhe ka bereqet. Nëse shohim në histori në popujve të ndryshëm, shohim se ata popuj cilët janë përmbajtur unitetit dhe kanë lëvizur në mënyrë unike, ata kanë mbijetuar gjitha sfidat me cilët janë ballafaquar. Dërsa popuj cilët nuk kanë pas unitet, janë shkapërderdur në mënyra të ndryshme. Neve si musliman e kemi një fe islame. Islam pace, Islam unitet, sepse vet formula e islamit la ilaha illallah është fjala kelime tauhid, që nuk kupton njësi, do të thonë tauhid, unitet, afër. Pra padyshim se kjo do të thonë e unitetit proklamon dëshiren apo vullnetin, sepse dini Allahu Gjellëshanu proklamon vëzrin, dashurin, harmonin, zemërgjërsin, unitetin, qetësin shpirtërore, bereqetin, dhe gjithmonë paruar atë mbi të gjitha që është rahmeti e Allahu Gjellëshanu. Do më thënë, nëse kthehem në parimet fetare, këtë to që i thot ju, njëra prej këtyre parimeve që në ka edhe uniteti, gjithë cilën jemi të obliguar të i përmbahemi në mes vete, por edhe të proklamojmë të këtë tjeret. Absolutisht. Për të gjetur kënaqësinë, do të thonë, kur bisedojmë, kur hapim temën, për të gjetur kënaqësinë e dynjas dhe të ahiretit, duhet të jemi bashkë të lidhur, kuptohet, për fjalën e Allahut. Dhe fjala e Allahu Gjellëshanu në Kur'an e kemi në surën Ali Imran, ku Allahu Gjellëshanu decidivisht na drejtohet, astaghfiru billah, bismillah, wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ila akhir al-aya, ku gjithmonë thot Allahu Gjellëshanu dhe kapuni që të gjithë për litarin e Allahu Gjellëshanu dhe mos u përçani, pra mos u shkapërderni, për kujtoni nimetet e Allahut, këtu janë edhe nimetet e Allahut, ndaj jush, kur ju para se ta pranoni dinin e Allahut, ishit të armiqësuar, ai ju bashkoi zemrat e juaja dhe ashtu me dhuntin e tij aguat të jeni vëllezër, madje ishit në buzë të greminës së xhehenemit, ai ju shpëtoi prej tij, po kështu Allahu Gjellëshanu as çarron ju argumentet e veta që ta gjeni të vërtetën dhe lumturinë, do të thonë në këtë dynjë dhe në ahiret. Dërsa pejgamberi alayhis salam na mëson në shumë thënjet e tij, nuk ka besuar askush nga ju derisa t'ja dëshiroj vëllaut të tij atë që dëshiron vetvetes së vet. Këto janë gjitha elementet cilët neve na bëjnë të fuqishëm në të kuptimin e fjalës që po t'i përmbahemi ligjit Allahu Gjellëshanu, do të gjejmë lumturinë. E lumturia është në unitet dhe në dashimësi, sepse në një thënje tjetër cilën e përcjell Ebu Musa Eshariu, Allahu Gjellëshanu t'jetë i kënaqur me tij, thuhet se besimtari për besimtarin është si një ndërtesë, pjesët së cilës e mbajnë fort njëra tjetrën, sikur një godinë. Pra feja Allahu Gjellëshanu, dini Islam, i jep rëndësi të madhe unitetit dhe bashkësisë në bashkësi dhe në shoqëri, por kuptohet se faktori kryesor në shoqëri është individi. E prej individit atëherë fillon edhe lidhshmëria tek shoqëria. Shumë qartë lutje fëndij ky ajet që përmendet, po edhe këto thënie pejgamberit alayhis salatu wassalam. Mirë po, një gjë që vrejmë, Orhan Efendi, edhe shpesh në muhabetit kur bëjnë hoxhallart, shpesh xhamati ja u zë gojen. Kur të flasim për unitetin, me njëherë xhamati nga historia e Islamit që kanë lexuar, thënë çfarë uniteti kur na e dim prej Hazreti Ademit, edhe djemtë e vet nuk kanë mujt më marrë vesh, nuk kanë qenë unik. Çfarë uniteti na thërrisni, pra a mund të kenë njerëzit në herë mos marrëveshje mes tyre, përçarje për interesa ndoshta madhore dhe jo për interesa shumë të vogla të cikrina. Bismillahirrahmanirrahim. Si tema është shumë e qelluar dhe shumë është e nevojshme që ta trajtojmë. Padyshim është edhe interes, sepse ku ka unitet, ka sukses e ka bereqet. Edhe pejgamberi alayhis salam ka thënë që ndihma e Allahut është me bashkësinë.
është me unitetin, është me xhamatin. Kush ndahet prej tyre, është ndah për zjarr të xhehenemit. Por ajo që mbani përshtypje dhe ajetit të cilin e lexoi Lutfi Efendiu, ku i madhi Zot i thotë pejgamberit alayhis salam, po ma konkretisht i drejtohet sahabëve, shokëve të pejgamberit alayhis salam, se në atë kohë gjësa nuk ishte ardhur shpallja, njerëzit ishin të shpërndar, nuk ishin unik, s'kishin unitet, kishin përçarje të thella, vllavrasje, shamata, edhe mund të themi ishin në primitivizëm të thellë. Mirë po, kur erdhi pejgamberi alayhis salam, erdhi Kur'ani, çfarë ndodhi? Ndodhi një revolucion në kuptimin pozitiv. Ndodhi në radhë parë bashkimi i zemrave të njerëzve rreth idealeve të përbashkëta. Se na duhet ta shtrojmë jo unitetin a është i nevojshëm as është i nevojshëm. Kjo nuk diskutohet. Që është i nevojshëm, edhe uniteti është i dobishëm, qoftë në njësi të vogla siç është familja, qoftë në institucione, qoftë në shoqëri, qoftë në nivel të republikës, shtetit, qoftë në nivel të ummetit pejgamberit alayhis salam brenda muslimanëve gjithandej botës. Por na duhet ta shtojmë këtë çështje se si do duhet funksionoj uniteti brenda filluar për njësisë më të vogël e deri tek njësia më e lartë. Cilët ishin ato parime apo cilët janë ato parime konkrete që mundsojnë një unitet të tillë brenda formacioneve. E tash na shumë kollaj kemi, me që kemi shembulltyrën e pejgamberit alayhis salam, e kemi një histori thjesht që e kanë jetësu unitetin në kohën e tyre. Por kur filluan pastaj ato njanshmërit individuale, kur humbi ajo logjika objektive, filluan edhe brenda muslimanëve ato përçarjet, e që pastaj edhe na janë trasu deri në ditët e sotshme, që është shumë vështirë madje të bëhen unik muslimanët. Çka? Tha Allahu fuqiplot në Kur'an: "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Rroknu gjithë rroknu për litarin e Allahut, për Kur'anin. Mos u përçahuni. Allahu na tha mos u përçahuni. Mirë po, tash muslimanët u përçahen. Muslimanët po përçahen. Ku po ngec, ku është defekti, ku është ajo nyja që neve po na bën të tillë, apo që ne s'po mund ta kuptojmë që po na shkakton përçarje e po na humb unitetin në mes nesh. E këtu tash për mendimin tim që do duhet ta diskutojmë edhe me Lutfi Efendin, mendoj që ne nuk kemi sa duhet përjetim të normave të Kur'anit. Sa duhet përjetim të normave të Kur'anit nuk kemi. Do duhet t'i kuptojmë në esencë. Pejgamberi alayhis salam punën e parë që bëri kur shkoi në Medinë, cila ishte vllazërimi, uniteti në mes të ensarëve dhe muhaxhirinëve. Pse? Se s'mund të ndërtohej një shoqëri pa një unitet brenda anëtarëve të familjes, kështu ta quajmë kushtimisht. S'mund të kishte sukses as misioni i pejgamberit alayhis salam pa një unitet brenda formacionit të vet. Ku mund të pritet të ketë sukses një familje nëse ata janë të përçarë, nuk folin njëri me tjetrin? Ku mund të pritet të ketë sukses një institucion nëse nuk folin njëri me tjetrin? Ku mund të pritet të ketë sukses shoqëria ku secili qohet kundër e egër njëri kundër tjetrit? Pra, për më keq kur ne nuk i përjetojmë apo kur ne nuk kemi një qasje apo një përjetim ndaj atyre idealeve objektive të interesit përgjithshëm. Pejgamberi alayhis salam e konsideronte që uniteti është interesi përgjithshëm, jo individual. Prandaj edhe kur shkoi në Medinë e bëri vllazërin, pajtimin mes ensarëve atyre që kishin ardhur prej Mekës, që ishin në Medinë, dhe muhaxhirinëve atyre që kishin ardhur prej Mekës në Medinë.
e bëri vllazërin, e bëri kompakt shoqërinë, pastaj edhe bëri aleancë apo themi hyri në themelimin e kushtetutës të Medinës, me të tjetë së pari e rregulloi çështjen e familjes vet, mes ensarëve dhe muhaxhirinëve, e pastaj në Medinë bëri marrëveshje me jehudit edhe me fiset të tjera që ishin duke jetu. Mirë po, pat sukses dhe shteti pejgamberit alayhis salam eci përpara në mënyrë të pandalshme, gjersa arriti për një periudhë shumë të shkurtër ta përmbys perandorinë e Kisras. Do të thonë, edhe të romakëve, edhe të persianëve që ishin perandori të kohës, e ishte shumë e pamundshme që brenda 20 vitesh ta përmbysësh një gjë të tillë. Shumë mirë përmendet Orhan Efendi atë rastin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur emigroi në Medinë pra prej Mekës dhe arriti që brenda para gjitha punëve, pra punë e parë ta bëj vllazërimin ose unitetin mes atyre që ishin vendes dhe të tjerëve që emigruan. Lutfi Efendi, a mund të themi këtu që me ato mësime që erdhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej mësimeve të para ishte paqja dhe jo lufta, ishte uniteti dhe jo përçarje në mes muslimanëve dhe njerëzve në përgjithësi? Po shqoni, fillojmë nga individi, mundej dalim shoqërinë. Individi ka një obligim që t'jetë brenda xhamatit, gjithë pjesë e xhamatit. Po gjithmonë duke ruajtur dhe duke mbrojtur identitetin e individit, atë kutësietin, atë qendrinë e tij. Rasti më specifik i pejgamberit alayhis salam, që veç jemi në pozicionin e temës tonë, me ardhin e pejgamberit prej Mekës në Medinë, afrimi apo uniteti mes ensarëve dhe muhaxhirëve, cilët i ndan gjithë ato mirat që i kishin të përbashkëta për një jetë më të mirë, për një paqe, për një asim. Po kemi edhe pozicionin tjetër ku pejgamberi alayhis salam mori iniciativën dhe i pajtoi fiset cilët ishin të përgjakura me vite, Evsin dhe Hazrejin. Për atë arsye, të ndalemi nga pozicioni i muslimanëve, i besimtarëve. Allahu xhallahu shanu në Kur'an për na thotë se muslimanët janë vëllezër. Po paraprakisht, vëllazëria rrjedh me përgjithësi dhe çdo përgjithësi është, na e kemi ajetin Kur'anon, "Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara." Kush ka do të punoj mirë, do ta gjej sa një zërre vogël, kush do të punoj keq sa një zërre vogël, do ta gjej para veti. Dhe kur dalim tek vëllazëria e muslimanëve, e besimtarëve, Allahu xhallahu shanu këtë pozicion thot: "Innamal mu'minuna ikhwatun, fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun." S'ka dyshim se ata që besuan, ata besimtarët janë vëllezër. Për të bërë pajtimin dhe me vëllezërit tuaj dhe keni frikë Allahun që të jeni të mëshiruar. Tre pjesë bëndaj. Pa dyshim se muslimanët janë vëllezër. Po nëse ka një përçarje, që tha pak pas Orhan Efendia, problemet po janë në shoqërinë muslimane në aspektin global botror. Domethënë nga më e vogla, nga mikroja në makro, kemi probleme, kështu që mas pari ta kuptojmë atë vetdije, në vetdijen tonë që muslimanët janë vëllezër. Dhe nëse ka diçka të keqe, atëherë urdhri i Allahut është fa aslihu bayna akhawaykum. Me një iniciativë ato t'i afroni dhe t'i pajtoni. Dhe çka bani mëndej, atëherë fitoni la'allakum turhamun. Do të fitoni atë gradën e të mëshiruarve, që t'jeni mëshiruar. Pra besimtarët dhe vëllezër dhe janë afër njëri tjetrit dhe janë sikur një trup. Na këtë e dim, këtë e kemi mësuar dhe këtë e proklamojmë. Kemi rastin për shembull kur pejgamberi alayhis salam thotë se muslimani është sikur një trup. Nëse një pjesë e një trupi lëngon, atëherë i gjithë trupi lëngon. Dhe ne duhet ta kuptojmë, nëse është trupi i shëndosh, një trup që janë muslimanët, atëherë ai trupi i shëndosh është më produktiv, më i lëvizshëm, më i bereqetshëm. Nëse është ai trup i smur, atëherë kemi një problem që duhet shëruar. Për atë arsye, për të jetë besimtari i dobishëm,
duhet uniteti. Kur e marrim unitetin dhe e proklamojmë dhe e përjetojmë me atë bot kuptimin e mirë kuptimit të thënjeve, të ajeteve kuranore dhe haditheve të pejgamberit alayhis salam, do të gjejmë se besimtarët mu'minët duhet të jenë larg të keqës, larg të frikas, larg fesatit, larg nga aroganca, larg nga çibri, por gjithmonë duhet të jenë të dashur, të afër, unifikues, shpirti i cili do të solidarizohet gjithmonë me njëri tjetrin, me vllahun e tij, edhe në ditë të mira, edhe në ditë të këqija, edhe në ditë të gëzimit, edhe në ditë të hidhrimit, sepse mos të harrojmë se Allahu xhallahu xhallahu në Kur'an, duke i thënë pejgamberit, duke i urdhëruar pejgamberit alayhis salam, në surën Ali Imran, ajetin 159, thot ti ishe i butë, o pejgamber ndaj tyre, nga se Allahu xhallahu xhallahu të urdhëroi mëshirë, e sikur të ishe i vrasht, e zemër ftoft, ata do të shkapërderdheshin prej teje, andaj ti falu atyre dhe kërkon ndjes për ta, e konsultohu me ta në të gjitha çështjet, e kur të vendosësh, atëherë mbështetu në Allahun, se Allahu xhallahu xhallahu i don ata që i mbështeten atij. Pra, çka duhet të bëjmë ndonjëherë na? Duhet të marrim iniciativë për të ruajtur unitetin mesin e muslimanëve, për të mos lejuar të ngacmohemi nga çarçe të ndryshme që të shkapërderdhet uniteti i muslimanëve, sepse shoqëritë i ngjajnë njëra tjetrës. E thamë edhe më herët, rasti i ansarëve dhe muhaxhirëve është pikant në historinë islame, dhe gjithmonë mirët si shembull, ku ato afruan dhe u bashkangjitën për hir të Allahu xhallahu xhallahu, sepse feja jonë, feja islame e ka emrin Islam, selamet, paqe, dhe në surën Bekare, Allahu xhallahu xhallahu në ajetin kuranor, në ajetin 208 të surës Bekare, na bën shumë mirë, shumë qartë me dije. Estaizu billah, bismillah. Ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kafatan wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Shumë qartë, o ju që besuat, e ka fjalën për besimtarët, o ju që besuat, hyni në islam, në tërsi, do të thonë, përqafoni dinin e Allahu xhallahu xhallahu, e mos ndiqni hapat e shejtanit, sepse ai është miku, ai është armiku juaj i hapt apo armiku juaj i përbetuar. Pra duhet ta mbrojmë bashkësinë, shoqërinë nga të këqijat që ne mund të zbërthejmë edhe minutat e ardhshme, cilat të tjena të këqijat apo nga çka mund ta mbrojmë shoqërinë tonë. Për fat keq, na edhe si popull këtu në Ballkan përgjithësi njihemi për atë nervozizmat e shpejta, gjaknxehtësinë e shpejtë që kemi, edhe ndoshta për gjëra shumë parëndësishme mund ta humbim edhe atë vllazllëkun mes vete, atë unitet që kemi pas, edhe të vim deri te përçarjet e mëdha ose mosmarrëveshjet e mëdha. I veç këtu të ndërhyj diçka. Shumica në media të sotit, se janë bërë shumë media, bile populli është mërzitur edhe prej shumë mediave, shumë analistave, dhe thojza, thënë banalista, që po i trajtojnë temat e ndryshme, njëjtet persona kështu me radhë. Kështu që besoj që xhamati është përmallut, ndëgjoj hoxh, ndëgjoj ligjërat, ndëgjoj tema fetare bile në këtë muaj të Ramazanit, që kisha propozuar që këto emisione të vazhdojnë edhe pas Ramazanit, sepse ka nevojë shoqëria jonë të ndëgjojë edhe diçka më ndryshe se përditshmëria politike e cila i ka stërngarkuar, si janë bërë shumë televizione, dhe cilin do televizion ta ndrojsh me komand, do të dalin debatet ngjashme, temat ngjashme dhe probleme që më tepër bajnë thasha thëme se sa që zgjedhin probleme. Për atë arsye shpesh po thuhet se Ballkani ka qenë oaze e gjakderdhjeve sene. Absolutisht unë nuk pajtohem me këtë. Unë jam i mendimit se Ballkani për 6 shekuj islam të perendorisë osmane ka qenë vendi paqës, vendi bashkëjetesës. Këto ndërtesa të kultit fetar, të xhamijave dhe kishave, simbolizojnë unitetin se kanë jetu afër shumë popuj, shumë ngjyra, shumë gjuhë, shumë kultura dhe tri fe. Për atë arsye nuk mund ta themi se është
oazë e mosmarrveshjeve apo oazë e gjakut dhe luftës. Problemi është që vetëm një popull nga këto popujt, vetëm një element nga këto shumë elemente është pak më ambicioz, më e mendon veten superior, që mund glabroj apo pushtoj apo nënçmoj apo poshtroj popujt të tjerë, edhe ata mirisht janë serbët. Për atë arsye, kjo oazë e Ballkanit ka qenë gjithmonë oazë e paqes dhe inshallah prapë do të vjen një kohë që do të jetë oazë dhe vend i paqes dhe i mirësisë. Mos ketë më aso fartëlashësh që kemi pas. Por në fillim flasim shumë për unitetin. Çka duhet kem parasysh njerëzit përgjithësi që të jenë unik, mos përçahen, jeta e tyre të vazhdojnë paqe, mos miren me gjëra që nuk ju takojnë atyre. Uniteti mbi gjitha, pra, përveç paqes e harmonisë që mund ta kenë familjen, shoqëri, ata pas unitetit mund të zhvillojnë shtetin edhe në aspektin ekonomik, e mos flasim për aspektet tjera të jetës që i kemi neve. Është interesant, shumë i ka kushtuar rëndësi Kurani, Sunneti, feja islame në përgjithësi, ndërtimit të individit. Edhe ne kemi përmend ndoshta edhe në emisionet e kaluara, sidomos në vitin e kaluar se i kemi 13 vite në Mekë ku Allahu fuqiplot ka zbritur ajetet të Kuranit që kryesisht i flasin shpirtit njerit. Thjesht me ndërtu një bot kuptim besimor, një bot kuptim njerëzor, ku njeriu e fiton atë paqen e mbrëmshme, ndihet i qetë në shpirtin e tij dhe e ka një ndërtim konstruktiv në raport me shoqërinë. Se s'mund kërkosh unitet prej dikujt që vetë nuk është i ndërtuar për ta bërë unitetin. S'mundesh. Qysh do të kërkosh prej dikujt unitet ku ai është i prirur për të bërë përçarje. Ishte pamundur që pejgamberi alayhis salam ta ndërtonte një unitet në shoqëri, gjësa nuk do t'i ndërtonte shpirtat e njerëzve apo njerëzit, individët, personalitetet në shoqëri. Dhe 13 vjet në Mekë kanë zbritur ajete që i kanë folë vetëm shpirtit. Kur njerëzit e kuptuan, pastaj ishin shumë të gatshëm për ta ndërtuar një unitet, një konsenzus shoqëror. Dhe unë dua të besoj që kjo frymë e Kuranit, kjo logjik kuranore, duhet të ekzistojë brenda shoqërisë muslimane në radhë parë, pastaj edhe në raport edhe me të tjerët. Çka? Muslimani duhet të përmbahet Kuranit. Nuk guxojmë të kemi padrejtësi, të kemi urrëtie, të kemi zili, se këto elemente, padrejtësia, urrëtia, zilia, janë ato që shkaktojnë një disbalans në shoqëri. Domethënë, nuk lejojnë unitet. Kur ka drejtësi, është premisë për me pas unitet. Kur nuk ka urrëtie, ka dashuri. Kur nuk ka zili, ka përkrahje. Mirë, por kur janë këto veti, atë nuk mund ndodhë një unitet. Si koncept kuranor, apo tash ne si musliman duhet ta dim me që edhe këtë muaj të agjerimit që jemi, agjerojmë, bëjmë ibadet, bëjmë namaz, për çka bëjmë? Pse? Sepse synojmë apo shpresojmë në shpërblimin e Allahut fuqiplot. E po, a nuk kemi 10 hadithe, mos them qindra, që na japin motiv për ta dashur të mirë për vllaun, atë mirë që dojmë edhe për veten tonë. A nuk kemi me 10 hadithe që na motivojnë se nëse robi është në ndihmë të vllaut të tij, Allah është në ndihmë të atij personi. Kemi plot hadithe që na motivojnë se shpërblimi apo kompenzimi i një ndihme që ja bëjmë dikujt nga aspekti i bamirësisë, i pasurisë, Allahu do të na kompenzojë shumë fish. Këta këto. Wa antum tarjuna min Allahi ma la yarjun. Ju muslimanët shpresoni tek Allahu
ata që të tjerët nuk e shpresojnë. Çka shpresojmë na tek Allahu? Shpresojmë shpërblimin. Dhe në këtë drejtim ajo dashuria në emër të Zotit duhet të mbretërojë në mes të muslimanëve. Para se gjithash, vllazëria në emër të Zotit duhet të mbretërojë brenda muslimanëve. Do të kenë një konsiderat se ne i kemi, për shembull, Allahu ka garantuar një bereqet aty ku njerëzit duhen në emër të Zotit. Është rasti që më ka bërë përshtypje edhe mua, për shembull, në një moment hyn një person në xhaminë e Damaskut. Edhe i shef aty disa njerëz xhamatli që janë mbledh afër një personit që kishte një fytyrë të bukur, një fytyrë të hareshme me dhëm të bardhë, edhe u interesu se kush ishte ai. Të pranishëm të thënë se është shoku i pejgamberit alayhi salam, Muadh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu. Dhe ai u jep tek këshilla njerëzve, me që ishte sahabi i madh i pejgamberit alayhi salam. Të nesërmën, thot ky transmetues, dolën në xhami, por Muadhi kishte dalë më herët. Edhe kur e kryem namazin, e pash se edhe përfitova për këshillave të tij, ju afrova dhe thash, të du për hir të Zotit xhaleshanu. Po ja kthen Muadhi, po i thot, a është e vërtet kjo? Po e përsërit ky person, po i thot, të du për hir të Allahut fuqiplot. 3 herë ja përsëriti. Thot, më rroku Muadhi për setre, edhe më tha, e kam dëgju pejgamberin alayhi salam duke thonë se Allahu fuqiplot ka thonë, wajabat mahabbati lil mutahabbin fiyya. Është bër obligim, se Allah nuk obligohet, por është bër obligim dashuria ime për gjithë ata të cilët duhen në emër timin. Allahu po thot, wal mutajalisin fiyya, edhe ata që ulën, ku vendojnë, bëjnë derte për të mirën e njerëzimit, për të mirën e shoqërisë, për të mirën e islamit, në emër timin e për hir timin, thot Allahu. Wal mutazawirin fiyya, ata që e vizitojnë njëri tjetrin për hir të kënaqësisë time. Wal mutabadhirin, dhe ata të cilët e ndihmojnë me pasuri apo në forma të ndryshme njëri tjetrin fije. Pra Allahu sikur e ka bërë obligim, e ka bërë nasib që dashuria ti kaploj të gjithë ata të cilët duhen në emër të Allahut, e ndihmojnë njëri tjetrin në emër të Allahut, e vizitojnë njëri tjetrin në emër të Allahut. Por kemi me vjetra citate, shumë citate nga Kurani dhe nga Suneti, që neve muslimanëve përveç se na obligojnë për unitet, na ndalojnë për përçarje. Pra si koncept parsor duhet të ekzistojë vllazëria në emër të Zotit, e kur është në emër të Zotit, pastaj edhe ekziston ajo ndjenja për t'ia dashur të mirën tjetrit, po atë sa e dëm të mirën vetvetes. Ndoshta kjo është pika që më shumë ti po na mungon mesin ton tash, në veçanti në këtë periudhën e pas luftës, sepse shpesh herë kur të hyjmë muhabet e krahasojmë periudhën e para luftës dhe pas luftës, dhe shohim se ajo dashuria në mes njëri tjetrit që kishim para lufte, në atë periudhën vitet e vështira, vitet që kemi hek çdo aspekt në jetën tonë, me gjithë ato mundime e vështirësi, në krahasim me këto vite tash, 21-22 vite pas luftës, pra do të shohim si dita me natën. Ndoshta është pika kryesore, dashuria mes vetit që po na mungon, mos muhabeti mes vete dhe gjëra tjera që na kanë linkt në kohën tonë, gjëra të cilat po ndikojnë negativisht pra tek uniteti. Dhe themi, kthehemi prapë tek kjo çështje e unitetit. Çka duhet bëjmë në përgjithësi që të jemi unik, mos përçahemi, cilat janë ato mësimet kuranore që thot përmendet disa prej tyre, që përmendet qoftë ajetet Kuranit, po dhe hadithet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Të jemi unik, mos përçahemi. Po vazhdojmë aty ku e lam, sepse kur e tha Orhan Efendia,
ata njerëz që duhen për hir të Allahu xhalleshanu, i treti me ta është Allahu. Domethënë në atë mezhlis është edhe vetë Allahu xhalleshanu prezant. Të vazhdojmë nga aty e mos e ndiqni rrugën e shejtanit, hapat e shejtanit, apo kujdesni se ai është armiku ju e hapt. Problemet janë të shumta. Unë këtë temë kur deshta ta zgjedhë që bashkë ta trajtojmë të ditë rëndësinë e saj, të ditë që të dy jeni kompetent edhe gjithë bashku të tretë mund të zbërthejmë në mënyra të ndryshme që xhamati jonë të përfitoj nga kjo. E përmende periudhën para luftës dhe pas luftës. Mjerisht interesat e individëve të dobët për pasuri e për poste, për sene, mund shkatrojnë unitetin brenda shoqërisë. Këto janë evidente, mjerisht. Për atë arsye gjithmonë duhet të jemi unik për fjalën e Allahut, për ngritjen e fjalës Allahut. Përgjithësia e personit, individi asgjë nuk mundet me bëu vetë. As sigurinë e vetvetes nuk mundet me realizu. Sepse duhet shoqëri, duhet bashkë, duhet të fuqishëm të jemi gjithë bashku. Për atë arsye duhet ta mbrojt shoqërinë nga individët dashaket cilët për interesat e tyre, pra po e them, mund bëjnë cakrime mes individëve, pra nuk duhet lejuar që individi çdo herë ta shkatrojë një bashkësi. Individi po e shkatron bashkësinë, apo një grup individësh. E Allahu xhalleshanu në Kur'an, në surën Hujurat, ajeti 9 dhe 10, thot nëse dy grupe besimtarësh tentojnë të luftojnë ndërmjet veti, ju thot pajtoni ata, e në qoftë se do njëri prej tyre e sulmon tjetrin, atëherë luftojnë atë grup që të vërsulet me pa të drejtë derisa t'i binden udhëzimet e Allahut, e nëse kthehen atëherë me drejtësi, bëni pajtimin ndërmjet tyre, bani drejtësi, se më të vërtet Allahu xhalleshanu i do të drejtit. Kur ndalemi këtu, e thatë edhe më herët Efsin dhe Hazregjin, apo Muhaxherët dhe Ensart. Pra kur ndihmohen muslimant njëri me tjetrin, aty kuptohet del paqe, se të parët tanë e përmendet periudhën para luftës. Periudha para luftës ka qenë e vështirë, shumë e vështirë. Mjerisht sot gjenerata e cila i ka 20 vjet nuk din se çka ka ndodhur para 20 viteve. Edhe po t'ja spjegoni, nuk është i kapshëm, nuk e kap. Por mos të harrojmë, uniteti i bëri djemtë më të mirë të këtij populli. Bashk, t'i rokin armët dhe t'i dalin ballë armikut. U ba bashk e gjithë bota, ashtu t'i them e civilizume, u bën bashk dhe e sulmuan armikun ton ta ndalin zullumin. E për atë arsye, për ta mbrojtur unitetin, pejgamberi alayhis salam thot edhe zullumçarit ndihmoni. Po çysh bëmi ndihmu zullumçarit? Zullumçarit më ndihmu që mos me bë zullum. Me andalu zullumin zullumçarit. Ajo është ndihma më e madhe të atij që me mbrojt shoqërinë e shëndosh. Për një virusi. A përshë, qëfar masa po miren për më mbrojt për virusit se për mbrojt virusit. E për atë arsye, janë elementet janë cilat në mbrojnë neve. Por në qoftë se pak mendohemi, logjikojmë, se dikush u bë bashk për ta sjellë lirin, dikush u bë bashk për ta sjellë paqen, ne, Allahu gjell, asë një fe, asë një sistem, asë një libër i shenjtë nuk ka ajet apo citat innamal mu'minuna ikhwatun. Asnjë. Vetëm të ne musliman, e kur e sheh botën islame, kur i sheh muslimanët në përgjithësi, ende nuk mund të mirën vesh, ende nuk mund të bëhen bashk, ende kanë probleme mes veti, ende kanë fukarallëk mes veti, ende kanë kështu. Saqë deri vonë, biseduam edhe para programit me Rana Efendin, hoxhallarët kanë potencu, kanë citu, apo kanë thirrë që po t'jipnin zeqatin muslimant e pasur në mbarë botën, zeqatin që e kanë obligim me dhanë, asë një vend fukara nuk kishte mbetë. Pra, neve jemi fajtor që këto farë
thënjet, ajetet kuranore, se thënje, mos të themë thënje, ajetet kuranore, fjalët, hadithet e pejgamberit a.s. Mënyrë të pastërt, qiltër, të lirt, që servojmë xhamatit tonë, që servojmë vetës, edhe xhamatit tonë, që hej, dini Allahu Gjelleshanu është paqe, është mirësi, është bereqet, është rahmet. Sepse shpesh ne kur lexojmë Kur'an, thëmë audhu billahi mine shejtan rajim. O Allah, mbrojmë ti mu nga shejtani i gurzuar, rëgjëm, i bëm rëgjëm. Po kemi thënjet pejgamberit a.s. kur pejgamberi a.s. thot, o Allah, më mbroj nga zullumi, të jem në ndikim, të jem mazlum, në më thonë, ose të jem zullumqar. O Allah, mbroj mua nga dalaleti. O Allah, mbroj mua nga përtacia. O Allah, mbroj mua nga fukarallëku. O Allah, mbroj mua nga smundja. Këto janë gjitha terme që pejgamberi në Islam i përdorte, që ne duhet t'i përdorim, që të kemi mbrojtjen e Allahu Gjelleshanu. Edhe pak, do shta më kyç, do të thënë, të shojmë ta zbresim çështjen në nivel më praktik edhe të shoqërisë tonë. Na shojmë edhe në televizionet tona, se përmendet që këto emisionet duhet vazhdojnë edhe pas Ramazanit. Edhe unë pajtohem plotësisht. Një që disa probleme, disa shkarje që po ndodhin në shoqëri, ta kemi një emision që të trajtojmë ato nga këndvështrimi islam, nga botë kuptimi islam në përgjithësi, në dritën e Kur'anit dhe sunetit pejgamberit alayhis salam. Tek ne në shoqëri, çka mendoni, a kemi përçarje? Apo nëse s'kemi përçarje, a kemi unitetin e duhur? Dhe për mendimin tim tash po du ta fokusojmë çështjen, ka elemente që shpeshher me destabilizue edhe në aspektin fetar Kosovën. Apo a kemi qenë në nivel detyres edhe na si imam shpeshher, për kolegë po flasim përgjithësi, kur para xhamatit i kemi bërë disa probleme të vogla, i kemi bërë të mëdha, e që pastaj ato kanë shërbime na nda neve në mesveti. Si që përmendëm një natë këtu, ishte se ku t'i vendosim duart, anë në këthinz, ambi këthinz, do më thonë, na i kemi parimet bazike ku të gjithë jemi unik rreth atyre çështjeve të Kur'anit, fesë islamin përgjithësi. Por po janë disa imësira, disa copza që po bën se bet me na përçarë, me na nda, e pastaj kjo përçarje po shkon duke marrë format. A jemi në nivelin e duhur si shoqëri, si bashkësi muslimane, si xhamat, me pas unitet? Apo a kemi tendenca që për me na prish këtë unitet neve nëse e kemi? Çka po mendoni ju? Unë kisha me thonë kështu, misioni i islamit, misioni këtij dinit është teblik, me thirrje në fe, është hikmeti, është adalet me pas drejtësi, është me pas qetësi edhe respekt të ndërsjellët. Shumë mirë po e potenconi, mirërisht ajo që po e thoni është evidente në shoqërinë tonë. Edhe nuk ka filluar as tash, edhe ndoshta nduktu mbaroj as mas neve. Ka filluar shumë herët në shoqërinë islame. Janë dhe njolla të zeza që asnjëherë nuk shlyen, që muslimani duhet t'i shlyej me zemër gjerësi çdo njollë e cila ekziston ndonjëherë në historinë islame. Sa i përket muslimanëve, neve si besimtar, të fillojmë ndoshta brenda qytetit tonë dhe dalim Kosovën tonë dhe Magjar. Gjithmonë duhet të punojmë në drejtim që të fikim fitnet dhe fesatet. Të mbrojmë paqen, të mbizotroj paqja, drejtësia mbi padrejtësi. Sepse luftat dhe konfliktet nuk kanë sjell dobi në asnjë shoqëri. Po e shohim gjaku është bën një element i përditshmërisë islame, fakt të muslimanët, se gjaku i muslimanit përjedh. Nuk ka vetëm nevojë një pjesë e gjeografisë në botë, po e gjithë bota ka nevojë për paqe, për mirë kuptim, sepse sado që po i përcjellim të përditshmëritë që ka po ndodhin në botë, po shohim se shtetet më tepër po investojnë në armatime, në fuqizimin e tyre, jo në paqe.
askush nuk po investon diçka që të bëhet një unitet apo një paqe. Sa i përket të muslimanëve, muslimanët janë grupe të ndryshme, flasin gjuhë të ndryshme, kanë adete, zakone të ndryshme. Allahu xhalla shanu i ka afruar, i ka bë bashk për rreth Kur'anit dhe për rreth sunnetit pejgamberit alayhis salam. Dhe në surën An'am, ajeti 153, Allahu xhalla shanu në mënyrë decisive na thot dhe se kjo është rruga feja ime e drejtë. Dhe më thonë, neve në ka caktu Allah i rrugën e drejtë. Përmbajnë i kësaj, e mos e ndiqni rrugët e tjera të ju ndajnë nga rruga e tij. Mos dalim na fërka të bëhemi. Këto janë porositë e tia, por ju ashtu që të ruheni. Për neve janë për të ruajtur vetveten tonë, rrethin tonë, xhamatin tonë, ummetin e Muhammedit alayhis salam, sepse rruga e drejtë e dinit Allahu xhalla shanu është caktuar. Ne mund të bëjmë transmetimet ndryshme, por elementet parsore janë elementet bazike, aty ku duhet gjithë fokusohemi, prap po kalem të ajeti i parë, wa'tasimu bihablillahi jamian. Wala tafarraku, sepse kjo tafarraku, tafrika, është shumë e dëmshme për muslimanët, shumë e dëmshme për... Askush nuk e konteston që na i kemi parimet e njëjta bazike të fesë islame, e kemi Kur'anin, e kemi sunnetin që na përbashkojnë. Nuk e kemi këto objekt diskutimi. Por si në praktik ta realizojmë një unitet të përgjithshëm të bashkisë të xhamatit, në që të mos kemi përçare. Për shembull, për mendimin tim, është sot një element që po ndikon në përçarjen, në thyrjen e unitetit në shoqëri, çështja e partive politike. Simpatia verbër ndaj një subjekti politik, ndaj një lideri partijak, po shkon deri në atë masë sa në shenjtërim ti. Ma shumë njerëzit po duan liderin e një parti të caktuar se sa të vërtetat objektive tash. Është në gjendje me të urrejt ty si vëlla, si musliman për shkak të partisë. E tash ku është defekti këtu? Këtu është se qytetari nuk e ka një vetdije si duhet. Jo islame, po as qytetari nuk e ka si duhet, që partinë politike me marrë me një sportivitet pak, se formacioni politik, partijak, është ndërtuar si një koncept, si një platformë për me zhvillu shoqëri. Jënë po bashkë një grupacion, edhe mendojnë se mund të zhvillojnë mënyrën më të mirë në shoqëri, të tjerët po i mbështetin, po i përkrahin, por asesi nuk bën që ne t'i shenjtrejmë ata. Se në atë moment, kur fillojmë ta urrejmë tjetrin pse është në parti tjetër, në fakt veç kemi kaluar në shenjtërim të partisë time, këtë rast ose të liderit. Është një defekt serioz që tashmë nuk është një pyetje vetëm si pikpamje, po është çështje të doktrinës. Njerëzit janë indoktrinuar. E kur njeriu e don një element toksor, një parti, një lider më shumë se Allahun, Allahu ka me abon nasib që ai më zhgënjy për ti. Edhe nuk ndodh që mi ik kësaj. Prandaj, i po janë disa gjëra që po ndikojnë drejt për drejt neve me na përqa, ndërkohë që po na mungon secilët po nismi kështu në logjikën individuale, po na mungon një kthim ka vetvetja. Secili qytetar, secili besimtar. Pse unë ta urrej vllaun tim që e simpatizon një parti tjetër? Kjo është aktuale tash, po edhe prej pas luftës pothuajse. Prej periudhës pas luftës, gati që 20 vjet, kjo ka qenë mesin tonë. Edhe sa herë që kanë ardhur zgjedhjet, qofshin ato lokale, po edhe qendrore, kemi pa ndasim mes njerëzve. Edhe në familje kemi pa ndarje, mos flasim për muhabetet kota që janë ba për këtë lider, për atë lider, për këtë parti. Mirë, po unë mendoj diçka tjetër, Orhan Finit, ashtu tu s'di sa mund të jemi sakt. Momentet kur nuk po mund
na përçajnë përmes këtyre çështjeve, qoftë përmes partive, përmes politikës, atëherë po ka tendenca në mënyra tjera për me na përça dhe këtë unitet që kemi mes tonë, që kemi rrujt kemi konë manzar, thash atëherë para luftës kemi konë këtë unitet po hynë edhe në çështje fetare në herë. Përmendëm në para 2-3 vite edhe çështjen si shtat për gjëra sekondare, mirë për shembull, jo ku të lidhemi durt, ku t'i vendosim, ose çështje tjera a t'i ngritim durt deri në vesh, mos t'i ngritim. Ndoshta edhe kjo ka qenë e qëllimshme në periudhën e pas luftës tek ne, çat unitet që e kemi majt në periudhën prej kur na ka lënë Osmanlit atje në 1912 e deri në 1999 jemi qenë shumë përbashkët kundër një armiku që u konë shumë i fortë, jo veç me neve si Kosovë, as 2 milion njerëz, pa ai ka bo ballë këtë ish Jugosllavisë. Ka pas marrë tendenca që edhe në fejmë na prek periudhën e pas luftës. Kuzhinat e ndryshme prodhojnë gjithçka të ndryshme. Edhe po vjen deri te ajo që do grupacione apo pozita dhe pozicione te grupe dhe grupacione dikush po e nin veten pak më superior, atë tjetrin po e nin pak më inferior. Për atë arsye ne po flasim për elementin besimtar. Për unitetin besimtar. Shiqoni, mirërisht sot ne dim shumë mirë detalet e problematikës. Dhe po mundohemi mi prek elementet e problematikës apo problemet me cilët po ballafaqohemi. Ne po flasim për besimtarin, se besimtari nuk largohet nga rruga e drejtë. Nuk e ka atë luks mu largu nga rruga e drejtë. Besimtari nuk e ka atë luks të largohet nga xhamati. Besimtari ata kur them ata besimtarët duhet të respektohen, duhet të duhen me njëri tjetrin. Këtu është poenta, këtu është elementi. Sepse vetë pejgamberi alayhis salam thotë la tu'minu hatta tuhibbu. Dhe më thonë, nuk do të jeni besimtar derisa njëri tjetrin ta doni. Dërsa ma gjërësisht thotë nuk do të hini në xhennet derisa të jeni besimtar. Po prap nuk do të jeni besimtar derisa nuk e doni njëri tjetrin. Pra, këto janë elementet të cilat me një fjalë duhet muslimani të kundërvihet elementeve të cilat çojnë në përçarje që ka do që të vinë ato përçarje, nga cilat do kuzhinë të prodhohen ato përçarje, duhet jemi të zgjuar, të mbrohemi nga dallgat e ndryshme, se të gjitha dallgat vinë kundër neve e ne gjithë jemi si besimtar në një anije. Veç këto na kanë kushtuar në një anije. Shumë na kanë kushtuar periudhën e pas luftës. Qoftë ajo politika që përmendi Orhanfendia, partitë politike, po edhe këto çështje fetare. Ne e dim sa shoqata kanë hyrë këtu pas luftës, qoftë ato fetare që kanë qenë islame, po edhe shoqata tjera që kanë qenë me ideologji që nuk kanë pas bazë dështë asën fe, ak ne thirën shoqatë fetare. Këto në simprizën mërmene ka qenë baza gjitha këtyre shoqatave që pas lufte kanë qenë. Në dhjetra shoqata kanë qenë. Se të targjojmë energji si bashkësi muslimane pas si xhamat, po në tjetër si institucion. Nëse energjinë të argjojmë dikun tjetër. Nëse energjinë të fokusojmë në zhvillimin e institucioneve. Të mirë me gjana që janë kry ma herët. Që 20 vite në ka shku të marrë njëri me tjetrin, për çka? Për gjëra terciare, të fare të parëndësishme. Ku është ajo logjika? Pse pejgamberi alayhis salam na ka thonë kush vjen mesin e juaj për të futur përçarje? Faktulu, fadribu unukehu kainan man kana. Mbytni, është kush është mbytni atë njeri. Demek aq i ka kushtuar rëndësi unitetit dhe aq e ka sankcionuar atë i cili mundohet të ngjall fitne për shkatrimin e unitetit apo për të futur përçarje, saqë e ka lejuar dhe mbytjen e tij. E ku ishte ajo logjik që tek ne o di në Bashkia Islame si institucion jemi përballë me fortuna të ndryshme që janë mundu të fusin përçarje dhe brenda institucionet Bashkisë Islame. Por nuk ja kanë dalë. Tash alhamdulillah për Zotit, por fal një vetdije që edhe ulemaja hoxhallarët e kanë pas
që të mos vinë prej e këtyre provokimeve. Por është e pa justifikueshme ato tendencat që kanë ardhur brenda kuadrit, brenda disa personave elementeve që kanë marrë një shkollim dikun edhe për fe, edhe kanë ardhur që njerëzit të indoktrinuar në ideologji të caktuara. Kjo ka qenë e pafalshme, edhe na ka kushtuar neve shumë si shoqëri, si bashkësi muslimane. Prandaj është shumë e rëndësishme që si musliman që jemi, jo të marrim informacion ose të themi ta pranojmë kushdo që na servon një dije. Fatkeqësisht që sot akoma nuk është ligji për bashkësitë fetare, i cili do t'ja ndalonte gjithsecilit që don të merret me fe. Mirë, po le të shpresojmë që një ditë do të vjen ligji, edhe vën rend e ligj, dihet kush është organizatë fetare, kush është bashkësi fetare. Që mos më qu se cili me folet e pas tekeve të veta. Jo se cili po shkon për merr një podrum dikun me qira, e pastaj aty njerëzit po shkojnë po indoktrinohen në ideologji të ndryshme që janë vetëm se e keqe. Për fat keq, valla, në vend se mu pas marrë me çështje shumë madhore, për shkak kemi pas çështjen e ekonomisë pas luftës, çështjen e dëmeve të luftës që kemi shumë me kërku Serbisë, tash 22 vjet hala pa ditë Kosova si shtet nuk ka ngritë Serbisë. Dhe se u marrë me këtë çështje, je marrë me gjëra personale të njëri tjetrit, e harum unitetin, e harum unitetin, e harum të kaluamën, edhe kjo na ka kushtu 22 vjet hala jemi pothuajse aty në vend. Realiteti është për të jetuar në paqe, në harmoni, cilën po e synojmë, cilën po e dojmë. Mjafton që duhet jemi unik, duhet jemi të fuqishëm, që ti përballojmë sfidat me të cilat ne për ditëshmërinë tonë po ballafaqohemi, sepse kur e studiova pak fitnen, edhe trungun e saj, fetene, futune, e kishte një kuptim që arin dhe argentin me shkri, që nënkupton që vlerën, mirësin, fitnja, bereqetin, nimetin, pasurin, gjithat mirat, po e shkrin, po e dëmton. Për atë arsye, fitnja shpesher për të bërë paregullsi apo për të fut përçarje e konflikt tek besimtarët e kanë marrë dikush për obligim. Për atë arsye, obligimi besimtarët është që gjithmonë flak të largoj, të deportoj apo të rinë larg fitnes, sepse gjithmonë ndeja larg fitnes të fesatit i bën dobi muslimanit. Donjëherë shpesh pyetemi, po cilat janë ato rrugë që çojnë deri në fitne? Kuptohet se rrugë që çojnë në fitne donjëherë, si thatë edhe ju, po prodhohen nga lajmet e rrënjshme, nga bartja e fjalëve, hulimtimi i metave të muslimanëve, që ne duhet gjithmonë të jemi të vetëdijshëm dhe të kujdesshëm nga kjo, sepse pejgamberi alayhis salam na mëson që kush beson në Allahun dhe në ditën e gjykimit, thot le të flet mirë, ose le të hesht, ose mos të flet fjalë të dëmshme, sepse fjalë të dëmshme e dëmtojnë, po nëse nuk ka të flas apo të flet ndonjë fjalë të dobishme, sepse angazhimi maksimal duhet jetë ato në afrim, në pajtim, në mirësi, në mbolimin e të metave, në thirrjen në të mirë, largimin nga e keqja. Këto janë elementet që neve na forcojnë që të bëhemi një shoqëri më e fuqishme, më e dobishme, sepse neve në nevojitet të jemi unik për dobinë e përgjithshme, edhe për shoqërinë tonë e cila me vërtet ka nevojë qetësi, paqe, rahati, drejtësi edhe mirësi. Lutë Efendi, jemi në fund të emisionit tonë. Për fund krejt kishim dashur të dëgjojmë dhe ta marrim nga ju një mesazh rreth unitetit, vllazërisë, dashurisë që duhet ta kemi mes nesh. Po si të them, të përdoremi fjalë të mira për të ofruar njëri tjetrin në unitet. Ne jemi të krijuar për një nënë e për një babë. Për Ademit alayhis salam dhe Havas. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. E më i miri për jush është më i devotshmi. Na të garojmë mes neve, mes besimtarve, jo mes neve që jemi
kuadër, po mes gjithë besimtarëve të garojmë në devotshmëri. Cili është më i devotshëm, ai është më afër Allahu xhalla shanu. Sepse edhe në fillim e potencum, edhe Orhan Efendia potencoi, edhe ju potencoti. Yedullahi fawqa aydihim. Dora Allahut, fuqia Allahut është mbi ju. Rahmetullahi ala al-jamaa. Këto mos të harrojmë asnjëherë. Dhe kur fillojmë me lexuar, domethënë këto senet, këto gjërat, atëherë do të shohim se prej një mëndafshi, kur bëhet lamshi fijeve, pemëve, edhe bëhet krejt kotori madh, mund të tërheqet edhe anija. Po kur është një vetëm ajo, secili njeri mundet me kput. Shumica e pleqve, kur i kanë analizuar atë unitetin familje e madhe, i kanë marrë thuprat. Kur ka qenë një thupër, e kanë thënë shumë lehtë. Kur kanë dashur mi bashkua këtë thuprat 7 apo 8, atëherë thotë se nuk mundesh me ti. Për atë arsye, uniteti është i nevojshëm për të ne. Po përpos atij unitetit, mbrojtja e tjetrit. E dim shumë mirë atë meselën e atit zi me atë të bardhë. Disa kual të bardhë e ujë ku kishton na bën unë më bëj shoqëri me ju me bë. Thot hajde bën shoqëri me neve. Kur kish filluaj ujë ku me hangër një atin e bardhë, tjetrin, kur vjen rradha me hangër atin e zi. Thot hanë na ishim shokti, kishe nevojë më hangër mu. Thot valla kur s'ka tjerë të ha dhe ty. Thot ham, domethënë. Se ti s'm ke hangër sot mu, më ke hangër kur unë kom leju ti me hangër atin e parë. Për atë arsye, këto janë elementet që ne duhet njëri tjetrit t'i japim kurajo, edhe xhamatit ton t'i japim fjalë dhe mesazhe të mira, që uniteti fillon prej individit, vazhdon me familje, nan, bab, vlla, motër, vazhdon në shoqëri, vazhdon në institucione, vazhdon në shtet. Kur nuk ka pas nevojë më të madhe shteti ynë për unitet politik se sa tash. Por që edhe vete përmendet 20 vjet është prodhonkuar mos uniteti, interesat parsore, interesat politike, interesat mandatore, postet, thash, pasuria gjithmonë ajo çka është dashur nuk ka shkuar në vendin e vet. Për atë arsye, duhet jemi të fuqishëm, duhet jemi fort, provokimet, fitnet dhe fesatet t'i lajmë larg. Ne kur fillojmë domethënë të shohim realitetin e jetës, atëherë do të pajtohemi me atë se edhe neve, edhe në barë botës barë i duhet uniteti, sepse me unitet lind bereqet, me unitet lind çdo mirësi edhe përparim, sepse gjeneratat po ndryshojnë, ajo esenca s'po ndryshon, e kur fillojmë me ndryshua edhe esencën nga e keqe në të mirë, pa dyshim se do të bëhemi mesin e të mirëve, do të bëhemi prej salihinëve dhe do të fitojmë kënaqësinë e Allahut xhalla shanuhu, e kur e fitojmë kënaqësinë e Allahut xhalla shanuhu, do të jemi të kënaqur edhe në këtë botë, edhe në ahiret inshallah. Zoti Efendi, faleminderit që sonte ishit me neve dhe sa do pak gjithë bashkërisht bashkë me Orhan Efendin, pra u munduam që këtë temë, unitetin që kishim, ta zbërthejmë në realitetin e ditëve tona që kemi për këtë jetë, për këto vite që dhanë mund dhe sakrificë gjeneratat të tëra që neve të vim këtë ditë kur sot jemi në paqen, qetësi, rahati, ajo që pra mungon pikërisht pra është uniteti mes njerëzve në popullin tonë. Faleminderit Zoti Efendi. Unë kisha me përmbyll vetëm me një ajet kuranor të surës Anfal, ajeti 46. Allahu xhalla shanu thot dhe respektoni Allahun dhe të dërguarin e tij. Dhe mos u përçani mes vete e të dobësoni e ta humbni fuqinë. Të jeni të durueshëm se Allahu xhalla shanu me të vërtet është me të durueshmit. E sipas llojit të fitnës, edhe dami e saj është i madh. Sa është fitnia e madhe, aq është dami i saj i madh. E në Kur'an surën Bekare, Allahu xhalla shanu thot, provokimi fitnia është më i rëndë, e fitnetu ashaddu min al-qatl, pra provokimi apo fitnia është më e rëndë se sa vrasja.
Allahu xhalla shanu na bëf për atyre që jemi larg këqijave, afër të mirave. Amin. Amin. Larg shejtanit, afër çapës. Amin. Faleminderit. Faleminderit që sonte ishte me ne. Të ndërën të shikues, edhe për sonte karavani i kësaj natë të muajit Ramazanit mbaroi, mirë për neve rrugtimin tonë do ta vazhdojmë gjatë tërë muajit Ramazanit të këtij viti të bereqetshëm me tematika të ndryshme, tematika të cilat na interesojnë në jetën tonë të përditshme, ashtu që të kthjellemi, dim çka jemi të bëjë dhe ka po shkojmë, që karavani ynë të jetë i sigurt, pra të ndjekim të porosi të xhallarët që po i marrin çdo natë. Ju përshëndes, selam aleikum wa rahmetullahi taala wa barakatuh. Faleminderit.